bombe, bombe, baron, bombe! Pasi kjo bomba këtu! Hajde mbaje që të shkopin këtu, se do marrë një shkop tjetër të gjatë, që t'ja vejmë tu që të lyme pjesën atë i përbajqin, se rejke edhe boja dëmë, mbaje që këtu! Ha, se për mbaje! Ha, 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 O, zoti ma! Kur nuk më pushoj i zemra sot, nuk ka për të më pushuar të. Usa gjuna! Jo, jo, kush të pushoj sot, s'ka për pushuar kur, po kam thënën që memi im ka zemër të fortë, memi. Po, si, po, të fortë. Po, meme, po, se i qanë, ta që tu bëhë të lipim, se i qanë. Po, isha në gjumë, duke ndruar, kur klasi kjo drejt që po me që jo ndruar. Ua, më rënë të pi, ka më rënë të mua. Po, që ndër ka qenë kjo që të paska tromaksur ka shume? Ua! Ua, po, që i kam pare Europë. Uaj të mërëshme, kam parë gomar. Gomar? Gomar? Dhe qëfarë gomari më? Qa gomari me? Gomari kuqë. Ondrat me gomar të kuqë i kam tërës të gjitha më dalin. Edhe mami shikon ondra me gomar të kuqë. Të gjitha i dalin edhe asaj të kuqë. Në shatë e me t'i dalë gomari me gjithë gomari së po. Uaj, lipit me sinceritet. Qa të bëndë gomari me? Më vinë të rotë. Rotu! Nemi, nemi! Shpas ke e qërë me korbë. Më falë, kë gomari, mashkulli isha pa femë. Herë më bëj mashkull, herë më bëj femë. Leri herë të në fundë si të beti pa. Në fund mashku. Mashku! Memi, memi! Shpas ke parë, qamet me sy me e zesë. Po, digjo, me ndohu se mos ka qenë femër dhe nga qefit është dukur mashku. Mashku ishte po pëse përë. Po, jo me se ka problemi në në shumë. Hëna. Po, karrëna. Makarona ke përdrek, pa? Reka, reda! Ma shumër si si zojnë, po, do t'a reguloj më shpejt. Si shpejt? Shpejt, po, pa unë mutur të një dy ore këtë i ka. Për dy ore? Shpresojnë, shpresojnë. Po, mos qajme, mos qaj, ku përdi për dipi, mos qaj, mos. Po, ku e gjetër, po, jaci, ku e gjetër? Ta kam gjetur unë, ta ka gjetur, jo të mbesë Erminia. Erminia, thot, Gjilda, që shkjo, Erminia. Gotja keni vëna të Gjilda nga mbra, pëse tamam, tamam, mine e ka emrin ajo për. Buqe më dhe gjokë. Kur dhe? Unë po nuk e pash vajzën sot në koncert, unë do të të shmanë. Eja, pasaj edhe mbaj një grua të qmanë. Se elektorët europian sot e kryojnë mendimin, pra sot në të dy. O hidemi në Europë, po mbetemi këtu, në këtë palovën përshemë. Në të bëhet të lipi të shi. Si të vemi, si mos vemi, ata do t'a kryojnë mendimin e tyre. E kryojnë, mos si t'a marim vesh. Si t'a marsh, të shi, si të dovi t'a marsh, se të thash, si të vesh, si mos vesh, Europa nuk do marrë mundimit, konsultohet, as me memin, as me lipin. A pika, a pika logaritarit, po shkollajti bësh logarit atje ku i bënti. I zoti, është ta i që dit logarisjetën e Europë. S'kam qenë në një në Europë, s'kam qenë. Unë derin kam shqitë edhe më të pyhe. Ike dhe i duaj gërqeres të duaj duaj. Po, të me, unë atë e vdes. Unë e vdes në vaj, hajde, hajde, hajde. Hajde, tu di. Mirë, më ka nevoj, më ka nevoj. Se bejda. Jo, sinqerisht, po nuk kam zemër unë, nuk e bejdo të më përshu. Po si nuk e bëndo, shpar je. Je burë. Po qëfar jetë? Më të shenjë 20 e ca vjetë martuar, akoma se ke marrë veshën që jam përë. Buqe, Urdo. Në bastë të dhonave që ka marrë, selektorët e Europian do të qëndrojnë në radhën 10. Unë bëra të shmosë dhe gjitha 6 bileta për radhën 10. 2 të 3 dhe 4, 2 të 14 dhe 15 dhe 2 të 23 dhe 24. Kështu që... Mendimin e përgjithshëm të selektorëve europian, do ta marrim. Më falë, tu bëf të lipi se këtë sari ta kuptoj unë. Si do ta marrim vesh se ne po që folur
përpequen në një Europian që, aziatik që ne jemi ku treqametit. Ske prirje fare për detektiv, po nuk e kupton se pse i preva këto 6 bileta? Jo! Tre buqi, do t'jemi unë, ti edhe Gjilda. Pse? Tre të tjerë do t'jemi përkthyes të frëngjishtes, italishtes dhe gjermanishtes. Do me thamë se gjo! Ne kur të vim aty, do mos do të rrim Veçeveç, ne nuk e... Veçeveç, bile do ndajmi që t'ek autobuzi. Pastaj kur t'yem atje në sallë, do të qëndrojmë shumë, indiferent. O, Nemi, Nemi! Si e, faleminderit, si të ka Lipi, si të ka! Detektive të ka! Matahari të ka! Të bërë, që, kurdo? Buqi, që pegojnë se nuk duhet të marri vesh. Po, të shine do në shkutë! E! Unë da të tregojnë! Ore, gëlqere, ti shumë të gjatë e ke gjuën, zërë. Ore, qymër, ti ke ardhur të lyesh apo të dëgjosh biseda e botës? Të lutem shumë, të lutem shumë. Unë bëra çmos që mos dëgjoj asgjë. Po ju nuk bisedoni, ju lunini. Da, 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 që mbeu, dhe shkabë që gatë, shkabë që gatë. Pa të në punë të dojë, ka punë timit, ka një punë të O, kam disa orë që po e studioj. Ky nuk është bojaxhi. Jo, mos e diskuto. Është agjenti njerëzve që nuk e duan vajzën. Ne nuk e besoj. Nuk e besoj se me që kemi dëgjuar dhe me që kemi shpletuar pak literatur të huaj rrethyre agjenturave, rrethyre mataharve, nuk ka dalë në një agent bojaxhi. Jo, mund të ketë dalë në një gjelltor, në një berber, po jo... Që më të rëpita? Olele, boj, olele. Si, olele. Mos u shqetësoni, zonj. Mos u shqetësoni, zotri. Qemos, me gjitha të shqetësimi duhet. E dini një ose ato, aktorët e cirku t'i luaj lartë të ngjitur në përshkall, e kanë të siguruar jetë... Avash, ti avash, që nga bande, zotrote, dervish, e ti të qire që moti familjarish kemi qenë akrobetër, ja ta thejmë unë jo, të tërë kuptohet që nuk i placoni kushtet, po, pjesa dërmunëse familjes, originalin nga majmuni e kemi. Pa të themë dhe unë, maj zotri, a të themë dhe unë, maj zotri, se majmuni, zonjë, mjetë sigurimi ka pistin. Kërza unë kam të kshifti këtu që mbarë të kekon të tojë. Edhe këte e dim, po luaj duart se duhet shkojmë në koncert dhe ti naturisht dhe shkosht e këllyshët e tu. Hema, se ke një mhal me kulufër ke, duan të anara. Tani për tani nuk kam as i prokopim familja. Se? Jam beqo. Se i bënua, po do të regulloj, regulloj me vo. Beqo? Ja, beqo. Si jo beqo? Po beqo? Ma mirë, pëse je vënuar ka i shumë të trote? Po pëse jam vënuar? Po kam një arsi pak të vockit. Po beqo? Jam pak pa shpizor. Po beqo, beqo, beqo. Ore beqin. Pa në po, në në qika shumë si nuse, ke gjetur gjenë në gjenë? Si nuse, për nuse s'është problem fare, zonjë. Êshtë bushu Europa me nuse. Jo, more. Tanë në ato në kërkim të sajde. Tak i a me siri tjerëzve, tak i put krau tjerëzve, tak e qoj në shpiju, për të lirë jam qoj e bashkë, se për nuse, kam i tërguar pare, jam i shumëndër pare, e pas ke zhjidur problemin të shime për nuse, e pas ke zhjidur. Kështu si që ka njësëm ty, jo koncert që nuk do të shofim, po nuk do të klejmë as gjumë. Më qëfar ti bej, Tara, haj se po e ra. Makarena. Sheradot. Se rase më re? Jo, mos më rinte, u e rinja! Fu që u bën gazi botës, kemi gjithë ditë shumë me benevrek në përkembë. Pri që të mbaroj bëjaqi u e s'ka, pri që të mbaroj e s'ka. Ka dy ditë jetri vetëm dy shemen kalyve. Të lutem shumë, po më filloj në eset, po këtë e ma? Shë të do të lipi të ashtë dhe s'plasim do të. S'plasim do të se në të gjonë lafe dhe në tregon ke selektor të Europës. Jo përgje, po të mbeten dhe ata në gëfyshte tu, shqip pa pun. Të urdëroj, të mos më flasë shmë, se po më afrojnë lotët. A jo lotët mbaj, mbaj lotët me mi, mbaj se do kemi se pepe se, ne virë në moshe kemi që që. Sa është ora? 7:33. Ja më kujtimi thot 8 pa fiks, thot. Uaaah! Që kemi? Buqi! Urdo! Vajza! Që vajzë? Po më baron në koncertin! Po mime, tu bërë të lipi të ashtë... Lipu Europa! Po mime, po se shqe sa ishme, tu bërë të lipi, po mos... Po mos t'i dilë në balkon, mama! Po mos t'i dilë në balkon me stresin e me s... E gjyne! E gjyne! Qiko! E
Se, do të marrë me gjithë gjyle, e do të përpjek për lejo, mora vesh apo jo? Po që kemi punu tate, që punu ti me? A që më bërë ti mua? A që më bërë ti mua? A që më bërë ti mua? Po që farë të bërë me, ku pëmë të një? Atje! Duhet a veniri vajzës kurse ne rrime dhe luaj me një copë boja gjë. Iku Europa, buqi. Iku Europa, iku Europa, iku, iku, iku! Iku Europa, pitfu! Iku Europa! Se më qëmande me këtë Europë, mora vesh apo jo? Më qëmande! Më duke vedja klandestin shpitin! Mas më bërtit mua? Mora vesh apo jo? Po më, më stirme, më stirme! Po më stirme se, se do të gjoj ma ala e do të thonë pasaj Raul i pi me remen! Mua më merë të keqen ti se do të thonë Raul me remja lipin. Mi me më rri unë, më se ndonë gjë, se më se shera parë, po. Po, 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 po. Që do nga kërkoj qupa në përsa? Kërko prindin ande ish, kërko prindreshën se gjikundin për... Ti nuk e do qupën edhe pikë. Më mërë keqenë, se dua qupën. Qupën e dua dhe në qipën të përse ty unë, po. Se nuk shqetsoj. Po, nuk shqetsoj, moj, se shqetsoj vetës. Po, saj dhe po të nëmbes. Po, e shdo nëmbes të dhe. Po, ka opera këtu, ka estrada këtu, ka cirke këtu. Këtu? Këtu, këtu me kuda? Uno e qoj qupën, Europa për qas. Familjet që kanë një njeri që studion në Europë, tregojnë se janë me nivel të lartë. Po kushta tha, moj, kushta tha, kushta? Tu është si që themune dhe nuk e luan as tove. Franca, yes. Italia, oui. Gjermania e bëjnë kulturën. Da, da, da. No, moj, no, no, no. Aj, tindri, indi, tindri, indi, tindri, indi, tindri, indi, indi. Aj, gip, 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 gipi. Qëtare është kë gipi, mërë? Gipi? Meni? Gipi e spanjoli? Ua spanjolli, po ku hynë Spanja në Europë, mërë e buqë? Iqë mandjen. Arova që Spanja hynë Qeqeni. Në shtëpin tonë, o hynë e dalin vetëm artiste europiane, o bisedohet vetëm për Europën. O festohet në një diklinje madhe në një artisti të madhe europian, ose unë pëlcas buqi vras vetë. Ti kamës nuk i gërën? O di jo, nuk e halipja tek. Jo se halipja tek se nesra, pas nesra, vjen do një nga ta selektor të Europës e thotë Zoti Lipi, a mund të në elqo shpin, mund si ishe dhe pa qira se e duan për shoqatën e artistve të Europës? Ua, po ku ta gjeju në të fatë, o zotë në të fatë. O lere, Fatimaf, unë shpitime jam. Rri, si ndo zot e sot me benevrekë. Ka rasit e shtunave edhe pa benevrekë. Ajë, europiani me njerë se mos ka punaj. Ja jet nga me gjezit e rindarkaj. Ba, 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 ba. E të shfarë është kjo, mërë bëqë? Da, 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 da. Mimi, të lutem se i edhe intelektuale kem baruar të mesme për ndërtim. Bam, ba, ba, bam! Bam, ba, ba, bam! Esha ju, a ju Beethoveni! Wow, more puqi! Po ti nuk e ke iden sa bukur është flesh me Beethoveni. O, lere! Njëherë kam provuar të flej me Strausin dhe nuk kam për të haruar kur. O, lere, Strausin, me ti motra, a ju kur fleshe si flej me njanë? Meni! Ma ke për dhe këta mua ti? Me, ke fjetur me Strauss me? Oj të fjetur, bile dyherë. Dyherë? Për kur ke fjetur? Para po pas martesës? Njerë para edhe njerë pas. Ai, kur më morë në zborë? Bile në basë martesë buqim ka qëlluar të fjetur edhe me grupe. Me grupe? Memi, memi! Të pas ka vënë për kapanone, kështu? Grupe dhe të shfar grupe, shmore buqi. Ace of Base, Abat, ADCD. Na, mos mi kalo gjera që mua ti. Kjo, ADCD-ja. Kjo, mos ka të bëj me atë shmundje, me atë flamën, me atë. Sida, sida. Aja, sido. U
amore e buci që smerve shfare nga grupajë. S'kam smarve se s'kam fjetur me grupe veç të rritë. Do të vej nemi ty, do të vej... Me qëfar do t'i? Po qa duash ti? Me Queensat. Mirë. Me Abat. Mirë. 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 Në një grup me qupa ka? Ka. Kur që është? Është e iso bejt. Po jam e iso të më verë mua. Të vej me ty. E tendrit morti tendrit. A du të laj zi. Unë së tërdo ty vetëm një i kapanoti. Se shaka, shaka bëjm, shaka bashkëtore. Po si të bërë, shpejt e bërë jetë. E më kash ku menja, o me o peju, e. Ja, ma. A me marrë një gullë shinokë. Lëqere, zotrote, do të këndosh, apo do të punosh? Ha? Nuk kam i zakon, unë nuk punoj do të pakënduar dhe parecituar, zonja Mereme. Mereme, thot. Meri, Meri. Nga e gjenë të konfidens ti, Mereme ti. Nga e gjenë të konfidens, Mereme, unë shu e kam tunë fatur. Nuk është në vëndë. Lëre portretin e mbesës në vëndë dhe luaj duar të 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 bëshë. Si, që ka mbeska? E mbesa. Po ku është mbeska? Se duhet? Në opera është, duke më pritur në opera. Hej, të shplatë të mojë me gojë. Idiotja, e i thot është në opera, këtë të sveqë. Së thot është këtë të bëshka? Jo, nuk mundë, më nuk e duroj do të më do ta. Nuk mundë, e kupton që sa duroj do të... Rini, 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 si, ti e kele në zanat, rini. Po, nuk me do në shkallë se unë ju dekonspiroj të selektorët e Evropianë. Silja! Dhe mos e la Silja pare e të me. Por Silja, por se e kështë. Dhe u të shkallë, dhe gjo, gëllëgjere i tuaj që nuk kemi në shkallë. I the mund tjeni të dyri shpesta. Ore, ore, që më nërë? I thuan që nuk kemi, i the për jemi. A, të të duaj, që ti, a unë shkallë e shkallë. Au! Ti po vjen që për së largu, ma gjip lot dhe tanë nga tanë. Ti po vjen që për së largu, duke shkallur në bëllëndina. Në përthamë për zate tua përgjërojë të randë dhe vime. Te zememi! Gja që dhipi! Te zememi! Te zememi! Që përnë thamë? Te zememi! Gja që gjinda! Urla! Qarë bëndë të kështë mbaruar akoma? Ma po të presi atë më e gjinda. Mua? Po, kam një siari. Qarë si? Do bëjmi me shpi. Parlamenti e aprovoj ligjin e ndarjes e pronave. Edhe qëar shpije! A më sa në Gjermani, mëj! A më ka në gjyshin të rashkim! A di ti se shdo të do të nëzjerësht Gjermanët për jetë, oja! Las, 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 las! A di partizat, kështë nga fjalli! Gjida! Do të tretem, të kulohem, në kalim të kam vëstate! Të pushtoj dhe të luar ato hapëzat! Gjida! Dhe zë, ua! Ajde, qile! Qështë kjo zërpisë, kushtë këndonë? Ua, mirë dita! Ua, si jeni si duke si e që në një mirë? Që nga si ma të kërë? Boja gjilë? Ami që prejnë ka i burë që nuk dinë vajtë si të i vargje për nga shurin. Unë atë dhe mërstinin, dhe mësë për shikok shu, atë nga sapin që dojnë për jepin të përburë. Unë për këtë punë se mara, më shprejnë të dashurin me hëngjarë në torë. Unë se prova dhe e lasë, bravo! Ja, shikok! Shumë mirë ka pëzën, keni bërë shumë mirë, zemire, ka bërë shumë mirë, zemire. Sepse dashuria, unë ndërpo, dashuria nuk mund të darë kur, jashtë ligjeve të sintaksu. Bravo, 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 si shumë të gjata i ke veduar, zëtë. Ja, mu i kam të shkurt, apo i kam, mi jam bërë shumë nga furqa, hajde gjy. Wow! Ku humët mi tërë, ku humët mi tërë? Kuta venë, kuta venë, kuta venë. Mirë duke? Mirë duke shkjo, jo se di kesh ti nëzjerë, kuni. E në këtu? Urdo. Ku humët? Në këtu ishime. Salës, i beti koka prapa. Ku janë të mindrit e florës, poshin? Në kërkoni, ne? Po pëse ti, hyre në koncert, tes dhe florës, son të ka qërë. E shkëqyë, selektorët evropianë, buzë qeshni, duar trokisnin dhe për typnin që që bakin! O se, bravami! More vesh në mëgjë për mendimin e selektorët evropianë. Kishin gjerë mendje, në një mendje ato? Qarë mendimin i teze? Ato ishin të gjithë tepër po, tepër të emocionuar. E di si fa i italiani? Si da italiani, me si da italiani se kamera. Se un giorno po busserai nella mia porta, ci do fuori. E tu noi lavoreremo.
ciupa, bravo, Gepi! Păi italiani, italiani, păi și vecean italiani, mai cam. Nu, ce? Germani, ce fac? Germani. Ah, germani. Ce-a dat germani? Hato! Steingen munter un totop! Ne pascașara în nebă. Steigen Mutter, ai dat zene. Steigen Mutter, germanisch, domnule. Bravo, ciò. Mie, mie, că avem germanice, mie. Viste veni anglez. Ha. Dic-șo, bac, ma. S-ca nevoi barcume, ca nevoi că merge. All the rivers run. Și fame. Wow, Oțarete pica! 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 Te shtyp morrin, mora veshë! Ko kemi qetër? Zot në qilë bishtë të përë. Ajtë kaldatën, ajtë të meronë natën. Tjetër? Mirë kruaja qesh me taj. Tjetër? Êshtë beqar. Ja. Tjetër nuk ardhesh gjë. Ti e dite ze që mua muzika klasike më emocionon jashtë masë, unë fillova duke qarë. Qanëtër? Ua, zot i ma. Ta mamë si unë se të një qarë. O te ze. A i francezi më shikonte që qaja dhe qudite. Qaja dhe qudite, do më zdo titri. Kusht i si ke qarë si putovaqë këti dhe e kjeler me sy apur atë. Po mirë, po kur qave në sytë francezi të përdore në një... Gjishe njera, kur zhera në përgoj njera. Më rafë, pika më rafë mua. Po si më doni nga më në zhëja, unë dike dhe më fjallë me zhëja. Me, me, po ne për qartë shumë. Po ne për zhë. Zemra, zemra, zemra do pitë sajnë, zemra s'kemi që bajnë. Ti kujtës ato zhek, ma e kej qetru, ma e kej qetru, ma me, ma thua, pjanëgji. Po e kujtë pjanëgji. Pjanëgji, pjanëgji. Ha, Flora? Flora është me atë pra? Me zhën e Francës edhe me një kompozitor. Uuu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 u
Gogea e mirë pas ka qenë s'ka. E diku si ishte i bukur? I bukur ishte ai, kompozitori. Si ishte? Ishte? Ta mamë si klarë ku t'i bëllë t'i pulli. O, meni, meni! A i bukuroshi! A i që erdi për jetë koncertin! A i me ka qenë... Dhe me qëtu na, na, pas një bens! Qiko, kujtë e se nga troni që? E toni me undë! Toni me undë! Toni me undë! Toni me undë! Zeqere, qiko, republikane, në republikane. Ju bëf të mali kur palo, zoti bëf. Ndarja e prona... Po që ndarja e prona... Më kujke, e ka nga daruar gazetë. Zeqere, Erosi. Gazeta me mire javës. Është gazeta e puqit e blen gjithmonë këtë. Dë gjoni se të shkruam. 20 vjeçarja u gjvesh për... I hoqi! Jo, pasaj e paqe e pane dhe i qoqe e jo! Nuk janë që këto, po në kanë tëmë që një person
shpejtë në muzikë. Një italian, një si kishte emrin. Si kishte emrin, mos dëgjon ai punë Enrico Soldi. A Enrico Soldi ka bërë një biografi artistike Florës. Se si do t'jash problem sheqere, një zot e di. Ne vetëm kaq mund t'i themi. O Rico, o Byraze, grazia prej teje e in bocca al lupo ande nga Brindisi. Sheqere! Moj grad, thonë se po gjirojt edhe një film për Florën. A e keni marrë visha? E po, Steiger mund të rundë në topen atërë. Një aftë e mbure qupën se është turë, po bëm gazi botë. U është turë, sot? Ma të e lëvdojnë Europa? Mo se lëvdojnë papi që më këtë dhe sigur jam unë. Pallyerska Europi. Pallyerska Europi. Të shkojnë Europi. Pallyerska Europi. Historinë e muzikës europiane edhe dëgjoj budallëqet e një bojaçi. Po ti çfarë bën? Ja po bëj çado karriera se na i kërkoj nesër në dikase. Po unë të thash të studiosh historinë e muzikës. Frymzoj dot, nëse frymzoj dot. Po se randa jo. Ja sa njerëz se ne simi artistë, po jam punë të çupë. Do të bëheni buçi familje artistësh. Vajza ka filluar të shoqërohet me njerëz të shquar të artit. Po. Ai kompozitori ka filluar të çupkis vajzën. Nesër pas nesër na vjen këtu në shtëpi dhe ne të dy duhet të dim të flasim dy fjalë për arti. Çka më vjen të bëj Filipi? Ai në çopse vjen, nuk vjen të çukisë historinë e muzikës. Ai vjen të kërkoj dorën e çupës. E do ta çukisim ne atë. E po. Po tani se ka rau puna. Ne se dim se i kujtesh se nga është biografika. Është duhet biografia. Ne do të dëgjojmë Xhindën se çfarë tha. Është kompozitori Zoti. Dhe kryesorja Buçi është i bukur si artist film. O lere, se çu për vitrinë për kallupe duam ne atë. Në bosh për vitrinë duam për trampolin. Se do ta marri çupën tonë dhe do ta hedhi. Fio! Në pishin. Se po shkajmë nga trampolina në pishin, një ta... Në mënyrë figurative, tash mu në mes të Europës, ku është çupa? Çupa, çupa ka 6 orë me të të mbaroj. Po, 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 Gjilda, çupa nuk nga sëllë dhe haber për fesë. Po mi me do t'i sjellë, Gjilda, ftesat. Ftesat, Buçi. Qa ftesat? Ftesat për ditëlindjen e Florës. Po, po. I kam porositur me barak të verë, me një lule të bugë, që nga fil të kuqër. Shiko, me një të bëf... Dua t'i bëj për shtypje të gjithë. Me i bëj u si t'duash, për t'u bëf të lipi. Shiko, nuk ka nevoj për ftesa. Më lidh kalabalekun, i njoftoj njerëzit gojarishneve. Me gojë? Me gojë me. Po ajt di ti se kush do t'vi në ditëlindjen e Florës? Di unë se mos më gini thani o mua. Sot i man, po do t'vi njerëz të shquar të artit. Do t'vi kompozitor. Do t'vinë ambasador. Jo. Atë shë kulturore. Po se me leqen ka në? Po, do t'vinë rastuleve. Do t'vinë nga shoqata, nga partitë. Nga, nuk e di, do t'i rastin e të gjithë i dua këtu. A tangërt morti, tangërt! A tangërt morti! Mirë se nuk të rizit dhe në një formacion të kaskave këtu për ndim. O e shkreta unë, o e shkreta unë që më ka zënë rota bishti me këte ignorantë. Po mi me, qdo që e fut bishti nga rota i me mirë nazës. Kjeri u nazës që të ertë ka dënse e ka flukës makina edhe përqëndro, kur të njëzët ajo, grua e jeshile, atër e kalon. E të mërsh me buqin, mua po më luan të beleku kokus kur se ti më bënë stratës këtë tërë. O shpiti, o shpiti, ti po më bësha ka, më bësha ka. Po bësha ka, o të bërë të liti. Ajtë po të qikë. Ajtë po të qikë. E mire le për ndashtë, po të gjë. Po nuk kuftoj. Si do ta bëjmë këtë ditëlindje me tërtat panjor? Më falni, do një nga tanët, ke ndërmend të thras? Nga tanët. Në asnjë mënyrë. As nga të mitra, as nga të dytë. A mamin tim. A mama. Dali mama, mama. Mamin tim, unë jam e detyruar ta ftoj. Se ka të kompletin e filxhanave me dragonja për nesje. Do t'i habis në kuar. O lere se një 3-4 dasma që kam qenë unë, njerëzit... Ka një mandin më sa tyre. Dragonve japonesë sa teme. Po mirë, po më falë, po i ma qequa, që s'ka dragon japonesë, po vetëm pulla dhe këndezë. Qeqo, nga së një mënyrë, është një fshatar, a i me një gjutë pa gëdëmër që do filloj nga Romuzet. Shanjërin e shatjetrin, do t'na fyën e Europianët. Pas ta i ti di,
Se po të erdi qequa këtu në shtëpi, mami im nuk të shket. Më fal! Më fal! Krushi nuk njoj njëri tjetëri, u vetëm të tem dhe ti matë kam parë. Për këtë mos e kam në fajnë unë? Jo, pa jo, se ke fajnë ti, fajnë ka jo tem, kizi. O të mos do kizi. Po që? Se ke njës me në fshatarët kizi. Në du gjokë të këtë gjokë. Mamin tim, mos ma zur në gojë, more vesh apo jo? Ashtu. Një akuri dhe dërbardhë, 20 e ca vjetë martua në nja, 3 vjetë ka që mje mua. A pika, ignorantit, ajo është teftot, është europiale, është teftot, në natura. Hajtë përvullon, hajtë të nga emri. Qizi. Si, sigur të kam betur qizë në përremë. A me se pëshaka, pëshaka, pëshaka se unë vjerën e kam në vënd të njerë, kësë të gjohë. Ube, si ube, a i srasim edhe ata dykshu, ta bendit lindjen kështë. Nuk kam halin e tyre tani, ti merë vesh. A s'ke halin e tyre? E po t'im bidhe ma dhe pra, po sërdi qeqo a këtu, të tëm, as në njëre tiranës nuk e qasë. Voqe, kurdo? Të jemi realis. Të me he? A i qequa jutës, nuk i plotëson kushtet tjeti ftuar në këtë darë të dhe pikë. U me qafsh, po përsa jo, kizi të në qa kushtet plotëson kizi. Ua, mami! Po mami me mama, do të ti numëroj, buqe? Numëroj? Një! Urdo! Ka studuar me këmgulli autor të lashtë edhe flet me kompetenca për ta. Ua! Dy! Ka një gjyshi ka studuar për mandollë në Stambol. Po që ma nadolli, a nadolli të gjyshi të në të dërbarë. Është një fakt, Buqi, që dëshmon për originën e familjes. Ska nevoj, dihet, originari nga majmuni është. Buqi, flasë për originën profesionale. Në, më falë, të peqë kuptova, he. E treta, ka të kompletin e filxanave me dragon japonez? Po. E katërta, di pak frëngjisht. Jo. Pak, pak, po, me një shqiptim të kulluar, pak i zjenë. Ue. E pesta. Urdo. Zërit të sajtë dobët jep një kumbim bombastik. Ua. Doma. Ja zduam e. E skam. E po të gjohet e. Ato, që plëson e i, që e quaj. E para, është veteran. E jo, të kemi qëruar e sapet, veteran në korin e peqve. E dyta, rakim. Nja, ka tha! E treta, unë s'kam qenë, koptohet, po mama jam, ka thënë që nërini, babi ka qenë që kje fli. E katra, kizi vërngjish, që e qua, jam shqep që banë që. Pastaj, kemi dhe të pesën e të gjashtën, po, ja sekrete familjare. Më dëgjo mirë se përse nuk e shtoj. Se nuk dua që europianët ta marrin vesh që ti originën e ke nga fshati. E po nga fshati e kam ojleme nga fshati. Lush nja jo në qytet e asfati. E të hengër të morti të hengër. Të hengër të morti. Po edhe Europa ka fshatu, budolla. A pika, Europa thot. Fshati Europës është i mbushur me grada qela, me disko klube. I love the movet, movet! I love the movet, movet! Ande, ne do të malkosh njeri i duaj të rojit gruaja në këtë mosh. Jo, se ato kumbujte kastravecat në ato, lafte, nafte, lafte, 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 lafte! Nuk ka nevoj t'im bjeli në ta kushqin, se kanë makineri të tëra që i prodhojnë pap, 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 në kaqë, në kaqë, në kaqë, po dhe kaqë. E, në kaqë, aqë, edhe ti mbi dhe me ndjenë, vërëvesh, do matën kaqë ka sraveci sa duash, nuk kanë. Dikjo, po, sërë, në qejë që a këtu, unë sa teme, ja thujë kemët me mashë. Do të bëjt ashtu si që të mund, edhe pikë, mërë veshë me jo. Êshtë në emrin tim, është në emrin tim shpia. Vasilia. Buqi.
Silja po mos na kanë dëgjuar duke u zënë. Po jo, po ne avash po flisim. U që qesh një qik. A buqe, a të bëth të me mi qesh një qik. Si shdot, nuk qesh dot. Lëqë në dhënë, bëjtë që të duash vetëm qesh. Po së më njerë me nuk më tëtë, si ka bëjtë. Bebi, po më pushon zemra, pse? I në gjitha frymët me një shkallë. Shkallë, brak, Lorë, Lorë, isi të qëpë qëri. Nuk ka ndonë gjë jo, është ati poshtë, me atë kompozitorin. E di që kemi ne? Fikim drita të... Bërë, me të me, do përgjohen qifte. Bërë! Ka të ndoni ka të festë, poshtë nën plate. Da qërin e vajzë të sonë, po të disin ne. Da qërin e vajzë të sonë, po të disin ne. La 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 la, la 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 la. Ua, ua more buqi sa bukura. Ersir, këto poçat e neonit këtu në rrugë se që t'japin një gjëndje si në novellat e Dickens. A, jo të ze, kjo t'kujton e gëdë më pason. Yeah! Yeah! Se besoj, kjo është atmosfera e Alfons Dodes. Bravo, e kam thonim nga njerë buqin ka mendime gjeniale. Wow! Edhe qa pasa? Fatima, familia jonë ka nevoj për bruna, se jemi gjithë për gjohë. O në isë prish punë se darin fëmit ku qezim. Më bë, se të gjova ca si zëra njerëzish. Mos janë prindrit e tu? Sa i turqë që është kë kompozitorit që të... Shka se e do të ratu, ja? Rrisit të... Morjo, të shkë... Unë të ramë! Në prova, nuk ishe mirë. Më duke se që nga që ti pirë. Edhe tanin duke shpak e zbet. Gje parën si, po i të konë sa lekë. Në base të duke më këshu nga dritat e në omë. Ska mi sot kjo, që ku mirë e poni kronit. Ba, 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 ba. Ba, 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 grnace nga fisi se më s'ka gjatë. Papi. Ka? Ado? Ka pra? Partiturat. Esta. Do, do, re, mi, do, re, si, do. Doktor... O Zandri ka murion? Shkojnë të kërqoska të pranë, amë i tasë ashure. Zandri, i kam shuminat, djep gjanë ashure me tasën. Shkojnë, shkojnë. Qërë të manimit? Smëleta pashë se a i ishte mirë dhe kur fapë që që nëzori një sigarushte. Mi për pasaj, i tha jo më hajë. Këj tha s'ka! Mërëtimi brava, qërëmi brava! Në treme! Në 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 tromakse! Bo pa trokitur i pjesri! Më bani, unë erda ba... Po që ka mërë dhëmë të më? Që ka në shkopimit dhe ajte? Ku? Erdo, erda, të shikoj se si kanë marrë këto mure, po mirë pas ka marrë se... Ja me rakli unë zonja me reme! U të më pani, po që e kam pasur në patoru me Edon, këtu e kam patoru, më doni të shumë! Mirë pasan në mirë falemderit. Falemderit shumë shumë mirë. O gjitha këtë. E qërën të zemë së bërë. Boja gji, boja gji, po i që nga qepur erminisë me pompë në dorë tjetë. Këtë gji, hajde se kemi halë në qupër. Si, orë. Kalojnë qipon? Urdo, vazhdo. Po që ka kemë qipon? Qipon?
Dhe gjokë tuti, mos eja ka shpesh se ke filluar të bish në sy, mos më hap avaze me këta, të lutem shumë. Por nuk mund të rritë të patakuar me gjithë. E kemi lënë ta vëndin e takimit, orën e takimit, ditën e takimit, gjithë. Ta e diunë vëndin e takimit, orën e takimit, ditën e takimit, të tëra i diunë, po. Ishim pranë dasmës, kushdo jo përmys, si me dorë. Si u përmys? U përmys? Parlamenti. Qa parlamenti? E shtiu e patin e ndarjes e pronave edhe për 5 vjetë. 5 vjetë? Zëmartoni? Po e në auto gjë një tjetër, ja po dori të presë të në. Dijo, tjetëra, kam edhe një variant tjetër. Qarë variant? Atëse, atë regoj, këtu ndër. Qarë? Urdo. Urdo. Rap të kabina më? Kështë të bëjmë? Së ke ditë me kështë? Po, urdo, se e njërë, urdo, rani. E se të arë të mojë. Hajde, mimi. Hajde, mimi, hajde. Hajde, mimi, hajde. Qef, mimi, qef, qef, qef. Qef, dëgjo tashi, tashi, o i kam gjamat një tjetër unë, o më duken dy trampolina. O mos kime rakë se këtë trampolinin tonë e ka palosur, kjo tonë e ka bërë. A ma të shlet budalagjën? O budalagjën kam eksperiencë të madhe kështu. Ua, mimi, mimi, ua si qenë kanë këta. Do, mimi, mimi, shkullë nga binën, mimi. Bosi që nga kjo kuluka, në ripër. Mimi, jazbathi. Mimi, mimi, këta sigur për një keq. Qa është keqi më buqi? Keqi shloj mos më nëze. Mimi, kjo më duke si erminia mëmë. Mimi. Ku e ke meskën, mimi, ku e ke? Boja gjipo, ja gjipo, i dhe në ka pompës për mrekëmi. Bekshu. Po jo me shumë, jo me shumë. Qik ma goshtë. Pa brava gjitha. Brava gjitha. Mirë ke? Shumë mirë. Mami, kush e ka shpikur këtë modën? Modën? Po modën gjithë botën Franca e shpike para të zë. Me vërtet. Ajo është po modën e para Franca. E ljumë të Francës. Po ato shkencëtarë pa Amerikës janë përkaq xhelos për të shpiket Francës, sa që kanë dhirë një metodë të rejtë. I këthejnë të gjitha gjyrat për së prapëri. I këthejnë të gjitha gjyrat për së prapëri. Po, bile dhe hënën me jytë duan të këthejnë me për poshtë. E dhe hënën me jytë këtu të këne? Ua, sa që. Opa. Ua. Del njeri u shëtitje kur pap të konju. Për shumë. Jupiteri. Shkemi, ylli bukur mirë jeni? Mirë, falem derit ju mirë. E keni parë gjë mërkurin? Ashtë tek beautiful i ma fërditën. Sa që e vërst të vendoj njeri ju me hanën të fotografohet për të. O të ze, e diti që këte jetutje, njerëzit në dojësit mos i për para. Si dojësit? Me kohë poshtre? Kështu që nuk do konsumoj ma asli pal këpuc. Në vend të këpucve do konsumohen dërashk. Ua, po bi, po si do të eci njerëzit me kohë? Ja, edhe kape, qëfar të pojnë? Më kare më prakëmë. Edhe tjetërën, me komparsita. Kapi, tre, katër. Pram, pam, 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 pram, pam, pam, pam. Mi qapsh, që u da po vojnë dhe unje? Hajde, stresë, hajde. Tre, katër. Kape, opa, edhe tjetër. Tre, katër. Pram, pam, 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 pam. Më zisot, që dajtë të mërshme. Imagino buqin me këmë përpjeti. Do dalin dë njerës, po. S'do kapen më krah për krah, si dikur. Po si do kapen? Sharë për sharë! Ose, eze, do takojnë dy njerëz me njëri tjetëri. Po.
Do t'i thot njëri tjetrin, si e more? Si e more? Jo, jo, s'ka ma shumë. I se re, mo. Si e more, i se re. I se re, mo. Tu e, i se re, mo. Ashtu. Do t'i thot tjetrin. Mirë, ma mirë, po kemi pas shumë punë. Rëmi, rëmi, op mi kesur pa më shumë na punë. Rëmi, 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 op sënë për mishë. A, u te zë e sërë për mishë. Mi kesur pa më shumë na punë. Rëmi, rëmi, op mi kesur pa më shumë na punë. Ua, da pa po një. Rëmi, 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 op mi kesur. Rëmi, tërka. Isi, Remo. Rami, Rami. Op, mi ke surpa më shumë nëpu. Do t'jemi të parat që do t'a shpikim këtë modë ja. Në Shqipëri. Do t'jemi atë jesi. Ha, ato shqip... Top modele. Ua, bëjmë sfilatët e zë. Personalitete, trata ambasador, konsulator, afarist, artist, edhe me imin pa bijuterin nuk shkon. Prandaj do të vesh dhipi ty nesër në orën 8 një 6 varse, një 7 byzylyk. Sa kishta ke? 10. Jo me gjithë të kembe. 10 një, 10 dy naza do të marrë. Edhe një dy ripa se së të mbajnë, po të bje. Qibu, e kësë qëtë më shumë, se kaqë shumë. Se kaqë shumë? A ne du, lëbëjma angët ytë dhe pak. Ytë dhe pak? Në së mërë? Nesë për shumë, ajdi. Aji, aji, Miguero Sanchesi, ambasadori spanyol, e ka kostumi blu, me mi votët blu, nuk shkom, s'ka për pjasi, s'ka kontas. Rëndaj. Kur Miguero atë këtë veshë kostumi në zi ose blu, si ta këtë, me mi shumë embër, pa embër shumë i fut vatë të kuqe. Rëmi, rëmi. Atëherë, rëmi të dytër, kur Sal të kërkoj nga Flora të luet diçka në nopja, nopja? Detrimis do të lozim arjen e Don Basilios nga Berberi Sevilles. Au!
është qipuni. Oj! Në shtë qipuni, qipuni. Verdi, rdive. Je po rakofloqi. Filojmë? Lojmë. Nita. Rëmë. Tre. Tërka. Katër. Treni më gjane. Apo së është edhe koha që levizin shumë. Hypin e zbresin, hikin e vin. Nuk ishe do të mesy se të mere mënd dhe kokos. Na gjithë kjo levizje, do më ketë levizim i qikë tansioni mua. Oh, po s'ka gjë. Na shti do shkojt e qupa. Do pinje në ato adelatet. Dhe do më kaloj. Sa ko bën pa ardhur të qupa këtu në Tiranë. Sa pas ka ndryshuar kjo Tirana me gjane. Po Europa, pa ma Europë që n'ka bërë. Ja, me po këj do t'i palati qupës. E me këj do t'i se dhe bungeri këtu që n'ka. Po tortën ku t'aj blenjë me gjane. Po këtu që n'am gushur gjithë kjo, s'ka me t'keqe. Ja t'pjus të qo se këtu një herë. U, pa, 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 Më kini pa një gomarë të murën pularje? Po që bej kjo i shkretë, oq me lodhe të rgjitë nga kemët dhe... Kër, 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 kër! Më ka rirë këtu të kjo barana. Jo, jo, kjo që nga barana telefoni. Po që bej kjo i qenëm... Rushko, rushko! Kër, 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 kër! Oq me lodhe nga kemët dhe i shkretë. Ah, i varpi, i varpi, i varpi që u loqe. Aman e më ke pa i gomartë më. Nuk e ke pa e. Po që shdo benjë, aman. Qera vje këtuër? Veqon! Veqon! Qa me rëtë një? Njëre! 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 Helaq! Se për të punë ja bërton, e të pëshesh. Kua do të agjenjë të të shkretu në dhe? Rushko, rushko! Kër, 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 kër! Qa për atë të njërë? Hajt, hajt! Hajt se të regulloj një më tjupë, hajt! Hajt! Ke faj tjerë, jo? Ka faj unë, ale? Këtë malë ty në kasaba. Nuk të le atjere fshate të hanë, mu rizat hanë. Mos pa tu në kokës e të dhash shumë, mërë vesh, mërë atë. Tu! Ke karakter me vete të poskaj. Qa kjesi, jo? Nuk u zonë shikoj një femër se plasis të palë një këtë. Eja zekë të qoftë. Qa do t'i them sa të shogja atje në fshatu kur t'marrë vesh baka bënda gjithet tu, ha? Ti do prishesh me të të shogje, do më ndash edhe mua nga krushku selfo. Hajt se s'ke fajti jo. Po të mora nga me vjetë u. Jo, jo, po t'i të tur pronë. Kje fajti? Qa shikot? Ti mendje se kështu si që ke zanë ti, ka rëzik të hapër shqidë në fshatër. Hajder, hajt. Hajde se semi për kasabane, këtu nuk të shesë syri një dorë bare i tu fjonsh, është mushu kasabaja plot me na ato qoska ti thonë ta. Po dhe se emi mirat je, ohoho për bukuri, jesh i lek dynjaja, larkëre nga gazetat, nga partit politike,
Larkëre nga trektare matrapas. Shkurte sapi rushkov laj. Në fshat çdo gjë është e mirë dhe e bukur. Qa shikon ti? Pra për femra tje? Ike! Ike, pëse me ty do mere mune? Kur dhra ma i qaqeshe? Po i t'i shqyku mani ure? Pse ma i ty t'pas ka parë t'ju rrushkulli ime? Që plasis të palurje? Qa thua t'i ore rrushkulli? E ma i gomari, gomari, kështu ma qojnë. Po është i s'duar që rataj. Të gjitha i kupton, vetëm goj nuk ka. Se më ngriu qa. Të mora vesh, të mora. Qar ka të? Thot për ty që i e zonjë lezeqme. Shati që duket nuk do kalauz, po... Asuash. Qfar ke aty në torbë, ti se zgjeta gjona? E, unë të unë torbët kam nga dy kote mollë. Ti sho pak? Bordo. Të mira që nga në sajke kile... Nuk ishes. Pse? Po të mjaftë këto roza t'i kejnë qafët. Ua, e. Po që nge plak në tukë, zotrote, pse s'dua, a? E, po në fshati jemi në më qupa plak. Doktu. Bordo. Bagojën edhe mos më thuaj mua qupa plak, more vesh apo jo, mora thuaj. Po që i zdo zotrate të themu qupa shpathia? Jo, deri ka ro. Në shu, e? Pika plakut, po në del puna dhe me ruazat e grave, pale. E nuk janë të grave të ato, ma jo, janë të qupave që theti. Oh, e po kur ma heq, vetem për qup ti, pse mos të heq edhe unë për djallë simpathik, ma. Dijok tu ti djallë simpatik. Urdo. Sa vështroja të udhën tënde se sta kam gjenë se më ka ardhë shpirtit majtë hundës, hajde. Vështroja ti udhën tënde se unë si pas Andresës këtu e kam shpinë e djallit. Ik për kokët tënde, ik, se do na shikojnë tokë e do thonë pasaj që i thurë trahti plakës. Ua, jo kështu. Urdo. Kontrolloj e të fjallë kur i nxirë nga goja, nuk jam shoqja jote, unë jam zonjë grua. E, kështu na ka lepi zonjë grua duke shti tokë. Gratë edhe pjepri nuk shikojnë me sy, provojnë! E po, një plak të tilë fshatar, biçimësës dhe aventurieri, o në shtëpi dhe lagje, po dhe në kontinent mos të keshme! E, të mora vesh, të mora! Sa këtore? Po, për ty që je kuqke lezeqme! Po! Po, gëntu! Një të fshatar dhe dukesh, sikur ke maruar shkollë në vakabondave! Asu, e? Manjak seksual! Beqareske stagionuar. Hajde rushko vlaj, hajde. Kam pare s'kam pare, po një grua pjallë që ka ikur nga vahti. Edhe i ka i vajtur pjuta në kartë. E kërkon të langoset me gjingla mingla për ben element të pasigur të shokirin tërnë. Po hajde ti se nga vajtimon. Hajde, hajde, kërë kërë kërë. Rushko, rushko. Rushko, rushko. Hajde. Qa e këti dhe? Shtëpi e këja po kino marë? Jo, po këndonim, po këndonim neve. Qështë po këndonim? Se këndonë burin me zikrave dhe? Nga një eshu me raste. Pupupupupu! Hajde! Shke faj tyrë! Urdo! Që ka dha shkoll tyrë? Nuk të lasha tjenë fshatit hani muriza ta kebë të tonë. Qa qka? Ullu njero baba dhe pas taj poli. Do të shaj! Pasaj të ullu! Ku? Ku? Ku do ullim? Po pa ja, e rullojim, ku? Se po pastronim, një minut, lirojim. Lirojim nga këto këshu. U lukë të ti, që kemi, si, misalë? Do kemi e qëtë, si ke qëtë. A e lipi, a kur të shonë në mes të grave, ti me këndorë, më vjen ti kërkoj të falur a lautë, ti të bera gjusëm burre, gjusëm grua. Jo, që so? Ju si e majnë, ose... Rami, më shumë Rami. Ka më? Rami i thot mira jo. Më shumë Rami i dija jo. Na fol me goj më njose se na bërë kjefin e plekjeris. Se ja kështu u shumë mira për bukurin. Mirë, pa këndonje, pa kërcimje. Mirë, baba, mirë. Vëtë ma që atë keqe gjërshit ty mo.
Po sa mirë mi ngri ke kemë, bro. Po më mirë se jo temë, mo. Hajde te gjysim. Hajde se më ka marë mali gjysim. Po ullu me ullu. Hajde më sërë ka dhe gjysim. Po ullu me më qëmi ngrasë. Më banë mendë kur këndoni ma ere ku ishe e vogël ti me gjysim. Tuj, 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 pulat e deti ta. Tuj, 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 po, pulat e deti ta. Do të bëftë të gjysim, kur bora telegrami për ditë linje të dame. O të mërë të E paske i lajmëruar të tatë. Për që me jo kështë si ka ndur vetë. Dë borë më bërë zemra dhe liti, edhe nuk më gani kamë të ti ikë. Ama për ty më i sorka dhe gjysim, të bëftë të gjysim të syri tanë të mejtër morë. E qëtë e tjere, Lipi e mora u me kasabas. Duke qeshu me njeri syve, duke qarë me syri tjetër. E Lipi, po kjo qupa që kakariska si pulsjerave tu. Mose është ajo, mbese sa të sotje tjeri ma herëna. Ajo, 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 ajo. Ajo, mashallah, sa që nga përra ajo. Vetëm 14 vjeç ishte atë. E, tërditën ha, është bërë si budala i gjatë. Tamam, tamam, mos në kau të takë. Po, që përmi këti maj nëse. Ajo, baba, një minut, një minut. Ajo, akoma nuk shmartua një. Nëzitome, nëzitome, që përë, që nge vonuar shumë ti me. Shokjet e tuaj kanë djemë të ushtarë. E po pasajo e Lipi, meni po u pojtë, po edhe do shkundra i e. Shkundet më për shkundet edhe nga fshati i kështu bëjmë. A më ne po sa kusi e madhe kështu. Vapë, shvapë, do të veç në banjo, të bësh një dush. Jo, qa, da. E më këlliroju ti ti ngarkuat. Hajde re Lipi, hajde. Hajde si pas kanë zbardhu kumblat, hajde. Si u pas ka qeshu buzat. Hajde, hajde. O, Jose, leroju që i ka to hejt betë me se qa ka vem plaka. Që deshe më baba, ne i kemi të tëra. A shu, e? Po nuk i deshe ti me përë, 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 përë. Abash, abash, nga duen, janë nga fshati. O, abab, e të të jë bëjnë pekatë. Ka mërë, me jëse mëse mërë gabim të jo. Kafe, ma kafe, kafe, kafe. A, jam i lodur dhe ma ato shpirti i kave. Jo, në mbushe dhe nga jë, të mave neve. A, shdojte. O, të mave, e? Shdojte. Të mave se, do pim nga një me babase, zmajnë me që shtemi pire. Ure, shdojte. O që kemi nga fshati një? A ju ka vatë? Ba! O, ba, ba! Roshko! Kush është kër Roshko? Gomari bajnu se kam lidhu posht balkonit. Posht balkonit? Ku të lirë? Në me qëtese? Të pengon të transfikure? Po, Gomari, më qëtese në dhe. Që me qëtese? Unë atë kam shok, atë kam vetur. Që më u kërko benzini vajguri? Ja më benzini për shturë më... Marinur! Hajde, hajde! Hajde të maqat kërgje të palë të shkaterit! O të pusë që ato pysë ka të vondërë! Jamë e pysë ka të vondërë! Lejme një shumë e gratë! Uaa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 a
Me siguri ta humu burri ty. Jo kupi. Kurda? Burri ti. Mos e zër me gojë, se ka 20 vjet që më ka vdekur. Mora vesh mora huaj. Të rënç vet, edhe ati i qoftë dhe u lift. Po la shi, perndia ja merë gruas burrin nga preri, kur ajo s'ka qa të bëjmë me te. Pika plakut. O, mama! E. Me te po do t'isë do. Është një njohura ime. Pasi së vjen tur, more një copë plak fshatar dhe ju vërshëllen grave të botës nga balkoni. More të shmë paneti mua të shushkën të ndë atjen qatë? Jo to, ma gojëm o temë. Ma gojëm. Shushkë e vetë për të isha më gjithë disë ato veqareshkat të për kasapame. O, zotë me të bisedoj dhe unë pa duke shi që qmonak je. Jo do, mos të se konaku me gojëm o, more vesh, mora tuj, ashtu te, plak, kuq, me njura.
vashti. Aki e ke bëndi ti mërë plak banal. O, vashti, do na trëmsh me pulcintine. Po trëmë që të shkeve ato. Pra pa djelit nuk paske vajtëra? Una? E, vetëm nga unë hiku. Hiku po tërë. Va? Hiku. Hiku! Hiku! Se mu qepe si dhendra pas boleve tasit. Kësht kulmi. Me tuj nuk mund të mere mund. Tani me tuj do të mere vetëm policia. Bravash. Marvesh, plak ignorant banal. Ja, veçareshke stacionuar. Policia! Policia! Rendi! Rendi! Po Rendi! Po ja me pushku telefonit. Alo! 19-a! Një rast me një plak fshatar vagabond. Po po këtu të kabina telefonike po ju pres. Do më trak. Ke për ta parë vetën të ndeson dhe në televizor të nga zëdhën si i Rendit. Na! Ska është më bëjë Rendi publik mua. Do t'a shumë. Jam i persekutuar. Edhe ti na doni persekutuar? Jo po talë. Po mirë tëre. Unë thras kaskat blu se Afrike. Kaskat blu! Kaskat blu! Kaskat blu! A ma kështu vajti më da? Ja kështu vajti, fshatar! Së rjasht dhe unë ata takije blu të mitje! E qëfar e anë ka o takije të blu? Stampistat e fshatit tim! Ua! Po unë thash të gjerim me kose sus, poj! Oh, bobo, ignorant! Separatiste! Ignorant! Pase të regulloj unë! Ignorant, banal! E pësës! Jesit! Fshatar! Ikojte shumë, ikojte shumë! Qaj në kockat. E sigurit do bjerësi. Ama, shurak i madhë është edhe kjoj marshje kushka. Maj pa nuk të pjeta me kushka. Kjoj shpjetë e mbranti me. Jo se u pëndërova vandina. Ja, ja, ja përpikim të natës i ka poshi theru. Apo nuk me tuturoj dhe ato të shkreta endra. Brejnë këtë jeti kryshke, kam parë një endrë të turpshme, unë po të bukra ma. E di si mu bëma ja? Si kur ti jetonje në ato ishujt i ordi gjia si i thonë. Edhe herë më bëshe si kryshka, herë si mbretëresha kalipso. Herë më dhishe se si mbretëresh, herë pa gje farë. Jo, pa gje isha dhe unë, po unë për para i kisha marë masa. Kisha dhe një nga ato letrat me vlerë që parlamenti të dërgohë me të të tërë. Unë të dërgohë letrën, mbeta pa gje farë dhe mundohësha të mbulohësha. Kur ti fapë, të dërgohë me të nga ato ushtarët e tua të më banin duartë mua pasaj. E kështu që pete ku në krushkë gjani film papara. A si mbaroj film, edhe bere me mua shtë desh qefi, me dorzove në parlamentit me iki në imunitetin me. Dikjo këtu, do të mbyllësha të goj? E moj po endra janë më lunga dhe pse prekishti, ben baki edhe nuk dalin.
po, plak, shatar, vlakabon, për erë parë po shonë një jetën time. E ke kabima, kërë? Unë e kam kabima. Ja, nuk jam vlakabon. Ti? Jam njeri mirë. Qafshat ditë jam njeri mirë. Moj po, unë nuk të njojta më për para, se t'kisha njojtu për para. Ja me pa tjetër soj, da kësim bërë ma betin të. Ere më thoshin njeri baba mua. Re që! Ere që! Lëmoje dhinare. Lëmoje dhinare. Ashtaj mille! Po hitore, hitore! E moj po, ato edhe ti, natit të shkretile. Ja, jeta është shkurtër dhe i natit nuk harrohen lehtë. Qena e amullet. O kryshke, e të thinti me e të thine? Që harore? Që buku. E të thin? Ja. Ka bimi ma? Bua. Ku është nuk të thin që bukun, ko të kjerone të dynja. E që të mbletë në nërje, po të tanë tjetë njeri pa. Pra uvoje ta të thin shë kryshke, e do marrë zhve se sa letë të të ndje zhve. Po hikë mblere hapë të more. Të lemoj të lere hapë po të thin, se nuk është kam e ti ma. Po hi këtu, ti me lere hato gjithë zhbelan, po të them. Po të lemej gjithë zhbelan, po. Fëthirë, mos ja ufishim fëmive, hajtë të pajtojemi. Jo, he. Nuk dua. Po. Edhe të lutëm largo. Po dilë, dilë për jashtë. Po dilë, re, dilë për jashtë. Se me të gjithë ditë brënda pas kustalit të grave. A dilë për jashtë, në lere hato. E, që do bej për jashtë, unë sigur të kërkoj grua. Ja, bajtë të kamo, nuk e shiko. Zotot e qitë kështjejë, Fokrushke, nda shërin, nda shërin, unë këtu dërin. Jo, përshin, kontrolloj ato fjallë kurin zjerë nga goja, mërë vesha për jo, jezit! Jo, këtu ti, mos pëtuaj mua jezit, se për qesh unë jezit, edhe dhe ndre jute, si jezit e birë jezit i pasaj. E po, bëm babatë të njajë të në fjallës. E po, bëm edhe mamatë të njajë. Oh. E, kështu që jo di do jetë lastit e pi lastit. E të mesh. Jo, nuk mund tjetoj do të me ty në një qati, o unë, o ti, kjo pur nuk me te. Meri? Si t'ke shqip? Meri? Si t'ke shqip? Po deshe ri, po deshe i. Unë... Meri? Po është të mëjë mamatë? Urgjen! Ha? Urgjen! Që është prapë të sutë të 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 lutëm, për të fundit të erë. O unë, o kjo plakë në të shqip. Nuk bëhe. He, Krushke! Ma të saron nervat! He, Krushke! Foli penës! Ua! O, ti t'las pelës, ha? Si, po kush, una? Po, unë s'kam pelë! Ti t'e gomarë! Nuk bënd t'e t'u t'as, ka t'ish gomarë t'u t'a bërë t'a bërë t'a bërë t'a bërë! E, qëmë! Na, moj! Se vdaleshka! Jo, t'u t'u t'u! Kush! Ka e ka vëzhdëmin? Do të rikë t'u satë më doj kokra e qefi në shu, he? Ja, qëtu, si do shë sigur ishe shëtë. Sa ta bedhe minu? Sa të duha shkajt? Kajt, e? E po na! Kajt ka ta shetë! Sa do gjithë rrish, edhe si do gjithë rrish, unë do e rrive një 4-5 dit pasë... Ju lutëm, mos se finim ma! Na! Erdhëm! Erdhëm! Këthej një glanë që këtë që të mbeshë zhvecër, me gjithë se i paske kësuer një aty më duket, e? Jo, kur që aty, tre! E mi hajtë bëshë mirë, kjo, kujdes të që kënë kokë. Bre, për që është kënë? Po bashkë moda e fundit e Europës, kjo është prendaj, ti andej, unë këtej, ike dhe kujdes, e? Na, një minutë, një minutë! A manet Kizi! Kipë që kjo e të merat? E, rovë, qatë keqë? Kurdo, kush është Kizi? Kizi është vjera ime! A vjeri! Jo, te do me hypa bajt këtë nduket mua! Baba, baba, mama, ju lutem shumë qeshtje! Koli sa teme! Qesht, mama, ja sa të duha! E, zonja Krushke! A sa mirë ma loj ke fjatro nash! Pa, boj, mos, nga qyteti jemi se mi nga fshati! E, moj qytetarë! E, kushti mosh! E, majtë jemi! Rëmi mamre. Rëmi mamre! Esni... Esni shko. Nike supra më shumë në po? Se më zisi për qesha dhe kësho. Shkimi pa në vaqim po. Ah! Mama është gjua e Europian nga shpikja francezve.
Rami, Rami, o piti sej. Rami? E kjo, Rami, jezo. O piti sej, Rami, Rami. Rami, Rami. Po ti, baba, ku e di këtë gjuk? Unë e di se t'let vetëm Europa, po që ne fshati? He, po. Fshati yn e shumë afer me Evropë në nëse. Me fajnë një zonjë, po, se zonjës me lune në duar duhet t'i abdorën dhe parë se me së kupojnë është zonjë e shpisë, apo? Ajo, ja, ja. Ja, jam mamaja e zonjës e shpisë. Mamaja! Mamaja e zonjës e shpisë. Mi e pli pak këmë në zonjë. Shpatorë? Këmë në, këmë në. Kapeni undën me ty kishtë? Jam pak me gripe. Bravo. Më bëj bon! Të më se bon, është vajsa juve. Do tuke, tuke. Luanesh? Pardon. Luanesha! Djerë Luanesh. Edhe jo. Lopa! Bravo, Delia. Ej! Më e qonë? Bro. Qa përë e bëtje? Êshtë piktor, baba. Po piktor, qa pune bëni ju piktor të re? Buri ju, a i zonjë! Jo, jo! Ska nevoj për shpjegime, unë e mdjej. Êshtë folklor i gjallë, një portret sa i lasht aq edhe heroik. Një modern mjaft i bukur, për a fresket e një kështjellë të lashtë mes jetare. Me se mund ju ndihmoj, a i zonjë? Ne, zoti piktor, kemi ditëlindjen e vajzës, mbush 20 vjeç. Po më përqeni, zonjë, që nga një krua me kërkesa të larta e urrokjane. Mersi! Bani, që qesh, po qesh, kote kam pesta, hajtë të rejtë. Ka ishkreti ti e paske jure. Pra mua, më duhe, zonjë, të kompozoj darkin. Ui. Sa me të mendoni të ketë tavolina kryesore? Vënse, 25. 6 do t'jen me kostume blu. Blu. 3 me kostume bëjqeli. 4 me kostume kafe. 8 me kostume të zi. Si. Dhe 5 gri. Gri. Me si, si. A ki një raki? Gru. Kira, raki. Me raki po. A, kira. Mita. Mita. Rakia është këmë shimë. Si do mosa ju e Laskovikut. Bravo! Jo i gjeti e rrushbullit. Unë nuk krioj do të, por nuk piva i gotë. Bile, duhet të thonë që, kur kam qënë unë i vogën, ime më pas ka pasur dy gji. Një me qumë është një me raki. Unë pas kam thithur nga kjo e rakis. Rakia, zhëm të lendin që gja. Ja. Unë zonë pi, pi vërtmisht, edhe nuk e dhe të lendin që të bëjë sy. Vani që qesh për qesh, po të kam prestaj, të që të haj. Nderit falemi, shembu tëplo, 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 tëplo. Zuar gë... Gazpach, gazpach. Gëzoqën, letë lu të i pakin gaja. Hajte të... Në mordi gazpach, gazpach. Po jo me gjymo, pi me kotë. Luj! Unë mendoj që kësoj pakin së tjath, duhet i abin një njërë lullaq. Lullaq? Po. Kushe këtë faqen tjetër, duhet të alim në një njërë gizele. Qiko, je që je i futi qëm blek kësaj. Kuzinjeri, nga s'ka dhe moj për shpegime. Unë ndijim, e nuas më banera të urli. Të roj, tava e kosim. Mirë, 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 farim deri, ko i qete. Roj, po mos pi shumë ashe të faqen. Olo, Gjojo? Pardon? Unë mendoj që përveç dyre faqeve anësore, ne duhet të luim, zoj, pa tjetër edhe qjellin këtu lartë. Qjellin të luim, pa si u luka qjellin? Për të luim, mama, të luim, se ju përgje po e kërkon e Europa. E viva Europa! E viva, e viva, e viva, po mos e tërë, kësa me zje kemi pranuarë. Gja, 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 gja.
E në taksi, zonjë? Taksi e në taksi. E në taksi. Kësërës i lëni ka? Kësërës, si në kësërës? Kësërës e jo, gjithë të nga të kësërës. Oj, unë bendoj që këtu në faqen e krau të djatu të nëse pa tjetër disa riprodhime të Rembrandtit, Rubensit, Botticellit, i natyrë morte të brakot. Pa bukur, do t'i shkëtu, zonjë. E Van Gogh-u. Van Gogh-u, po. Që parka të bëhet sa më popullore, kështu folklorike, me tavan kombëtar, unë mendoj që duhet të sjellim dy piktura të një piktori shqiptar me famë evropiane, një farë Ibrahim. Po si ka Ibrahim, një Ibrahim? Jo, mama, jo, e ka. Afusha. Në më jo që afusha mali. Më duke që ka bregu. E më kujtua më manë nga një komshin që kemë patur ke palati 176, një skandalozi jo van bregu. Bravo! Juve gjetët e ka kodra. Gjberi kodra, gjberi bregu atë u jafë. Gjësuar dhe njerë? Shëndete dhe bëri pashin nga e. Edhe një qitë bajzar. Falem meri, pi. Qkemër, amar. Gjagji! Në mëse u bere e laqë. Ndroj rakia, Gjagji. Jo, në ke një Gjagji. Rëngaj! Unë them që du t'i ndrojmë edhe këto. Por dronet këto. Por dronet? Kua? Si t'i ndrojmë, ku t'i qojmë? T'i ndrojmë për shtërgonë e zëzojmë. Si, po të ftuarit ku do t'u dhe? Në ndonë njërë! Kullën ku të duon shpëtuar nga të ftuarit mua? Po që të vëmë? Në vëmë të dhe në zëzojmë, në duhet të dhëndosim për shtërgonë e të tjera me përmasa gjigante! Hajde këtu mërë! Gjigante? Qarë është në karike të shëmëtura, nga i kiri tjetër më, nga i kiri më marë. Karike më. Edhe këto projektorët duhet i ndrojmë pa tjetër, se janë qërkone bojës pelikane. Edhe këta bashkune në kiri marke piramida duhet e gjurë kënjë. Pa tjetër, edhe këtë salën këtu, duhet a lyhe me njërë tulle, po të mamë si fabrika tullës që është privatizuar të një qërë. Jo, e zesa, zonjë, e zesa na duhet. Na duhet e zesa se do të luim mombiljet! Edhe juve pse qefni, keni qefni uare sa që qefni. Juve duhet të dini gjithë për jashta! Këtu duhet rrinë vetëm europianë! Përveç duhet kameraman dhe këtu afer. Edhe si për këtyre poltroneve, neve duhet të ndosim shilte këshu orientale, me TV, me gunga edhe me gjamia. Edhe i gjëmër! Jo qyqja, son, jo qyqja! Po shpende të i qkoku! Figore të i qënë dhe pa i të! Vërëmër! Mimi të lakë! O, të lakë! Mimi të lakë! Mimi të lakë! Të lakë, ha! Ha të zinë përgjës të lakë! Na, po jo mua, jo mua! Kizit! Mama! Hajde t'i përgjështë! E bukura! E shtrenda e dashur me lullet të bukur, mama. Ti ka në dreqë. Milioni t'i uqiras me e kënd popullore tiranasa. Këndy, qoni, kësel bio, o shtamu rëvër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 
usta mërat. E këti... Që nga telefoni. Dhroni ju, neve jemi lideri familjes. Ui, yes, si, da, no, orosho, evkaristo. Kush ishte? Ishte centralistja.
E po qështë këpike të isë? Kemi qenë në pikë të mëngjesit që po i presin të europian edhe s'pobin e s'pobin. Do vini më ma po me siguri i ka penguar shiu, shiu. O, shvi për tërë së rodi gjithë qjeli së ta. Rodi, rodi. A ma, shurrati mata është edhe këtë matë. Jo, thash, ty do të naturproj sotë me europianët, por i kur puna. Ja, lua kroshka, u lua, po të dhe mi prapanica ty. E më që po durojt kjo trejt një shpanar? Baba, ju, ma, ju lutem shumë më fejtë. Mi lutem, mi lutem, mi lutem se Zilja, Zilja! Zilja, droni ju neve jemi. O, garcias muqës garcias. Garcias kamerades. Ja, svini do të, e po pun qeveri e zvaren nga juve. Garcias muqës garcias. Buenas noches, kamerades, buenas noches. E kush ishte? Ishte Armando Vita Caruzio, mi guera Sanche Alvarez i Doci. E qërë është gjithë këtë kalami gjatë, more lipe? Ma shpanjoli? Ua, po pëse kajti gjatë e paska? Më përgjësi shpanjolë që e kam të gjatë? O, mi guerua nuk vje se kanë deshje me demat, pa, pa. Po që? Ma, ambasadori shpanjolë, mi guero Sanche si baba, nuk vje se... Ka pritje në ambasadë. O, pika, po pëse sol të gjeti të pritje të... E prefë të bakë, e prefë. Zilja, Zilja! Zilja! Dhroni u neve jemi. Stefani? Cili Stefani? Wow! Stefan Papuni, mora ishu qatës. Franz, Shqipri, Franz, Shqipri, Franz. O, Stefan Papuni ishu qatës Franz, Shqipri, Franz. O, si një more, more Papuni fëshë pësese? Jo, mëre, ua mëre Stefan që më ti. Që është mëre të? Ua po si do t'i dhe memit mëre Stefan, si do t'i dhe memit mëre kam edhe me zemër memit. Memi, memi, e motre Stefanit, a jo peqareshke lasht, ka thyër zverkun. O, pika, pika plakës, po pëse sot e gjeti të thyër taj? Gërdala të treqit. O, gërdala? Shla gërdokull pa thyër? Alo, shabë. Alo? Stefani? Ua, lëre, lëre, Stefan, shna the! Iku darka tani, na ti do t'a kemi mëndinë që me... Si kështë emrin buqi? Dhoke me dhoke, dhoke! Të falja bu... dhokes! Të falja, miru pavshin putë nga na ime. Pu, vdekësh i shala. E po, si u prishin ta njerës me mama, si u prishin, e? I dhimë se të shqeshin ti do si edhe për qupën, e më nëzirë tjetëri mua, dhoken të thyrë në mes. Apo qa? A me gjithi djali, ta mamë. Zilja! Zilja! Jo, ma jo, se na e mërveshë Zilja. Dhe më qenja Zilja! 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 Bombaju, bombaju! Bombaju, ma se po u theve ti, s'ka po misteri që të njitë. Droniu, neve jemi lideri. Ai rullau? Cili ai rullam? Si? Qërët ka mund ty? Pusherin të parë më duke bjen. Babalart motra i kemi. O, ai rullau! O, ljake! Po nga të kemi, e më falj. Po nga si e ke atë mbjemra, që keti? Tole, tole. U tole, tole. Tole, tole, dale, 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 dale. Burë që mi kam shumë e dorme to? U ka po. Ta. To. Uo, tole. Ashtë të përthyesi i gjermanishtës. I thuaj duhet vish pa tjetër se të kam të kostumet blu. Se gjermani, thuaj. Herë, tole, herua. Shtaj gjenë mutër unë dojtopre. Hej, mos e ndaj tr. Ke çmendur kyer? Se vaj, do vjen? Jo. Po pse? Undaj ti shoqi me shoqin. Po pse? Se, sepse ftesa që i me shoqe i ka dërguar të shoqit, i ka rënë dorë shoqes. E shoqja e ka futur të shoqin premë si me shoqe. I shoqi se ka ditur emrin si me shoqe. E shoqja xhenozë me shoqin, kështu që undaj ti shoqi me shoqen. Me vërtet? Si? Po do gjysh po ndaj. Si, po na hak, na hak. Por që shqesh me mama, jo,
Ieri în cușin te drina în ex, Marina. O, gjelosa, me meri gjelosa. Ja, me jo, është ta mama jo. U me këto budaleqe që po bëjmë ne këtu, do bëjmë ne gazi botës. Ua. E. Ta nuk të thua, cila është ajo botë që ne do të bëjmë i gazi? Ajo botë që është me mirë dhe nga meni, edhe nga lipi. E dhe gjonë, me mama. Ja kështu më gretë, këtë muaj gjithmonë. Më shkoj e da me lotë në sy, më shkoj me të rapë të pika, më rapë. Jeta më ilu se është pas ty që të nxjerë suratin ashtu si që ke. Shtrem të ke, shtrem të nxjerë. Ndrej të ke, ndrej të... Ja, Florin, Florin të dy, Florin. E po, pëse nuk thua ja ta mamë si surat jo? Se keme të mirë. Ja, jam tuti. Ha! Dëri të lafi se s'ka lezet. Ba vëndin aty dhe mos t'i fryz djarë. Ua! Ja kështu të trebë. Se sa e djenë se arfi, se sa? Ua, ja! Po, kam dalë pension. E da shumë! Sige, mo e Silja! Isisa! Kutë si jo kumë, kemi në kumë, kemi në kumë, kemi në kumë, Mama! Droniu! Droniu! Rëmi mamre! Më pani që qeshko, qeshko, të kemë mes të hajtë treti. Luanesha, pjell, Luanesha dhe jo. Esenza no pa e rita. Bravo, mamadhia e gjete. Wow, Viktori, ku shëftoj? E na kash ku menja me u martue. Esenza! Buci i gëlqerja! Qimiri! Mori! Zire për jashta se më filluan e. Aha, mua nuk më nëziri do të për jashta se unë së shpeti do të bëm njeri u i shtëpis, zonja me i reme. Ua, e po këtë me i reme, s'ma uqit. Sa e qdot, me sta e qdot! Së bëm kompromisa ju. I qëndron për sri të saj! Faturës! Me faturaj! Mirë brona! Nëna! Mirë Sandri, ma visho ku i përbohi tonë! Trampolini! Mirë se e rrë! Mirë se e rrë! Mirë se e rrë! Ishke jem me specializim në pra. Vëqo! Na të kemje! Na berati, gjaqe. Na përshkosh në pra. E të gjanë maj kroshke, që na berat sak. Se egzakt të moko? E. Kur të shkosh? O, berat sak! Do t'i përsh i garanci edhe? O, berat sak! Na që më halë një beratitere. Në kalaja, gjëtë. E, të gjarë me kryshka, që nga kalali. Se e këzak të mokë, kom sakash edhe mjëtë të një. E. Më... Falni mua. Juve, që jini nga Berati. Nga ju kemi. E ka nga emocion. Mi të kojnë njës, mi. Një minut. Desha të temë diçka. Gjagje Filipini. Më të bare pa emër, mos të lërë, po. Do, shuaje, në këndër mund të thua shtuaje, po. Mundësishtë jo me përmbajti të shumije. E përmbajtje dashurije që të shkeme të... Ashtu. Përmbajtje ashtë kjo. Ashtu. Unë me Florën... Ashtu. Duhemi! Ale, do të... Ashtu. Fejohemi! Mirë, ma mirë, po pëse një vrikose është i pëse në këtë duhe? Me vrikosem që të shkeme ta? Ashtu. A e dini ju se dashuria ka nevoj për... Për ashu, a? Ashtu. Për konflikt? Për konflikt?
Zilja! Nuka! Dashurina! Dashurina! Zilja, pare e një tokë! Zilja! Zilja! Baba! Vroniu, neve jemi lideri familjes. Tash na doni neve. Flora! Flora! Ju do njube. Alo? Alo? Po, në regu. Po, po, do të vinë të gjithë. Miru pash. Ku do të veni të gjithë? Janë shokët dhe shoqet, mami. Presim që të festojmë ditë lindje. Po të ftuarët që i presim të vinë këtu? Ta dhanë përgjigje në telefon. Jo, të tjerët kam bërë shumë ftesa. Ftesa? I ka buqi në sirëta. Zira bërë në këtë botë. Letë këtë shkollë tjetëri sa të doj, lajthit nga mendje kokës. I boko që e grurje e shjo. Ma kini par i gomarë të murën pula njëri, ku e shjo. Që më dhe të tje? Hajde mos pik në sytë më dhe. Hajde se vetëm me ty mund të mene veshur. Oh, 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 oh